Roberti dhe Laureta super të dashuruar. Robert Berisha dhe dashureti Laureta Macedonci janë duke kaluar çaste të bukura së bashku. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Prej të cilave i ndajnë edhe disa me fansat në rrjetet sociale. Çifti i ri kanë ardhur me të tjera poza të përbashkëta të cilat i kanë shpërndarë në profilet respektive në rrjetet sociale. Njëherë është këtë ditë dyshja kanë shpërndarë dhe fotografi individuale duke vënë në plan të parë figurën trupore. Kujtojmë se lidhja e tyre u bë e ditur vetëm pak muaj më parë dhe u konfirmua nga muzikanti, i cili së fundmi është duke e bërë për mrekulli dhe rolin e moderatorit. Ndryshe, Roberti ka qenë i martuar me këngëtaren Orej Strefi, me të cilën kanë edhe një vajzë, Rene. Thank you.